Kisha 95% të trupit me tatuazhe dhe dukesha si majmun cirku, fillova t'i heq, por është më dhimbshme se kur I bëra. Parafërsisht, 95% e trupit të tij është me tatuazhe, më shumë se 1600 orë në ngjilpër dhe 36 artistë I kanë lënë shenjë lëkurës së tij. U bëra një atraksion kur isha larg shtëpisë dhe ndihesha si një majmun cirku, tha Leonardo de Souza, një burr brazilian I cili për vite me radhë mbajti rekordin për burrin më të tatuazhuar në Brazil. Ai filloi me tatuazhin e tij të parë në moshën 13 vjeç. Dhe nuk është ndalur që atëherë, por estetika e tij ja ka mbushur jetën me pengesa, prandaj pas vitesh vuajtjesh ai vendosi t'i nënshtrohej disa procedurave të heqjes për të pastruar veten, duke filluar me tatuazhet në fytyrën e tij. Pas divorcit nga gruaja e tij, jeta e Leonardos ndryshoi në mënyrë dramatike. Dhimbja e ndarjes e çoi atë të bënte disa zgjedhje të këqija përfshirë edhe varësinë nga droga. Ishte atëherë që ai filloi të mbushte çdo hapësirë bosh në lëkurën e tij, një mënyrë për të përcaktuar dhe për të kapërcyer boshllokun brenda. Kishte humbur besimin në vetvete dhe ndiheshe sikur askush nuk besonte më tek ai. Nuk mund ta duroja më jetën që po jetoja, u tha ai gazetave lokale. Hapi I parë në gjithçka në jetë është të pranosh se nuk mund ta bësh vetëm se I varur nga droga dhe duhet të luftosh. Ai hyri në një qendër rehabilitimi dhe doli I rilindur pas 2 vitesh. Një jetë e re që evulosi me heqjen e tatuazheve që në pasqyrë I kujtonin kohët e errta që kishte kapërcyer. Leonardo ju nënshtrua 5 operacione për të hequr tatuazhet nga fytyra si dhe disa trajtime me lazer. Megjithatë, atij do t'i duhen edhe 3 seanca të tjera, secila prej cilave zgjat rreth 40 minuta për ta rikthyer fytyrën në gjendjen e tij të pastër, shkruan Corriere Adriatico.